7 persona kanë përfunduar në prangat e policisë së Tiranës pas zbulimit të një magazine të kthyer në një ambient për kultivimin e bimëve narkotike përmes llampave në selit. Por ajo që bie në sy është fakti se të përfshirë dhe në prangat e policisë tashmë kanë rënë dhe 3 punonjës të OSHE, sikurse edhe një vajzë e cila do të procedohet penalisht për moskallëzim krimi. Me kolegun Jul Kasapi ndajmë disa detaje në lidhje me këtë ngjarje. Jul, nga një magazin në zonën e Selitës e përshtatur në ato që ne i referohemi shpesh si shtëpi bari. Cili ka qenë roli kyç meqense i veçuam i 3 punonjësve të OSHE-s? Po dhe njësa 3 punojësit e OSHE-s të identifikuar tashmë si Ervis Pasholari, Elton Cenaliu dhe Gzim Gjompali, kam pasur për detyrë të kontrollojnë zonën e Selitës, më konkretisht në rrugën Hamdi Pepa, ku ndodhej dhe kjo magazin pronë shtetërore e kadastrës, kati i pari së cilës, ndërsa në katin e dytë, ajo ishte përshtatur për të kultivuar bimë narkotike, ku policia gjeti 193 vazot në të cilat ishin mbjellë lëndët narkotike dhe rriteshin nëpërmjet llampave. Ka qenë pikërisht ish deputeti Halit Valteri, i cili ka dhënë sinjalizimin, tashmë pjesë e kadastrës, dhe ka shkuar për një inspektim në këtë magazin, katin e partë kësaj magazine, dhe ka vënë re sende dyshimta. Dhe me njëherë ka bërë njoftimin e policisë, komisariati numër 2 i së cilës ka vijuar aksionin dhe ka bërë të mundur identifikimin e 7 personave. Veç 3 punojësve të shërbimit të shpërndarjes e energjisë janë arrestuar dhe 4 persona të tjerë të cilët kishin vënë në përdorim katin e dytë magazinës si një shtëpi dhe kishin përshtatur atë si një shtëpi bar. Në total policia sekuestroi 193 bimë kanabisi, prej të cilave 183 u azgjësuan me djegje, ndërsa një pjesë tjetër u çuan për ekzaminime në laboratorin e policisë shkencore. Veç këti operacioni, ka pasur dhe një tjetër operacion nga ana e komisariatit nëmër 6, ku vërë mundur arestimi një të riu dhe me i herë pas kontrolin në banesin e ti, policia gjeti 2 kg lëndë tjera kanabis sativa, 2 kg ashash madje gjatë kontroleve këti personi, ju gjetë dhe një fletore ku mban të shënim të gjithë listën e emrave apo dhe të biznesit që kryente duke bërë shitjen në lëndës narkotike.